Partia Demokratike ndodhet në një nga momentet e saj më të rëndësishme që janë zgjedhjet për pushtetin vendor të vitit 2011. Qytetarët shqiptar nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 19 të darkës do të drejtohen kutive të votimit, nga ku do të përzgjedhin 383 emra, ku do të qeverisin pushtetin vendor për 4 vitet e ardhshme. Partia Demokratike kryeson koalicionin të përbërë prej 22 partish në sloganin Alianca për Qytetarin. Ndërkohë, gara më rëndësishme që është Tirana, Alianca për Qytetarin ka përzgjedhur ish ministrin e Brendshëm Lulzim Basha për të përballur me kandidatin e Partisë Socialiste, i cili rikandidon për herë të katërt për Bashkinë e Tiranës Edi Rama. Kjo garë është cilësuar thellësisht për qytetarin nga Alianca për Qytetarin, duke vënë në qendër pikërisht banorët dhe qytetarët e saj. Ndërkohë, nga ana tjetër, kandidati për Bashkinë e Tiranës Edi Rama e ka cilësuar këtë zgjedhje thellësisht politike, duke u bazuar edhe në situatën e pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2009.